Vetëm gjatë periudhës janar-qershor të këtij viti, për 7 raste të krimeve të luftës në Kosovë janë shpallur aktgjykime të shkallës së parë dhe shkallës së dytë. Në një analizë që ka bërë Fondi për të drejtën humanitare për këto raste, thuhet se për aktgjykimet e shpallura vërehet se Departamenti Special i Gjykatës së Apelit ka treguar një nivel të lartë në vlerësimin e ankesave të palëve në procedurë. Aty theksohet se vendimet e shkallës së dytë po krijojnë një standard të mirë dhe praktikë të qëndrueshme në trajtimin e rasteve të krimeve të luftës. Duke reflektuar një qasje të kujdesshme, të arsyetuar dhe të drejtë ndaj çështjeve penale të ndjeshme, siç janë ato për krime lufte, nga shqyrtimi i rasteve të evidentuara në këtë buletin, konstatohet se vendimet e shkallës së dytë po krijojnë një standard të mirë dhe praktikë të qëndrueshme në trajtimin e rasteve të krimeve të luftës në Kosovë. Qasja profesionale e bazuar në ligj, në prova dhe në të drejtat e palëve në procedurë e bën gjykatën e apelit një instancë kyç në formimin e sundimit të ligjit. Nga 7 aktgjykimet e shpallura gjatë periudhës janar-qershor të këtij viti, 5 prej tyre janë shpallje të aktgjykimeve në shkallën e parë. Vitin e kaluar, gjykata themelore në Prishtinë e dënoi me 15 vjet burgim të pandehurin Muhamet Ali Demaj për veprën penale krime lufte kundër popullsisë civile, por këtë vit shkalla e dytë e ktheu rastin në rigjykim. Me vendimin e apelit, thuhet se mungonin arsyet për faktet vendimtare të cilat nuk janë vlerësuar në mënyrë të plotë. Për dallim nga rasti të akuzuarit Muhamet Ali Demaj, shkalla e dytë e konfirmoi aktgjykimin e shkallës së parë për të akuzuarin Ekrem Bajrović për krime lufte në fshatin Staradran të Istogut. Sipas aktakuzës, më 7 maj 1999, Bajrovići mori pjesë në arrestimin, kidnapimin dhe keqtrajtimin e 84 civilëve shqiptar. Kolegji i Departamentit Special të Gjykatës së Apelit, më 21 maj 2025, mori aktgjykimin me të cilin i refuzoi ankesat e avokatëve mbrojtës dhe konfirmoi aktgjykimin e gjykatës themelore në Prishtinë, ku i pandehuri Bajrović u dënua me 12 vjet burgim për krimet e luftës kundër popullatës civile. E në maj, gjykata themelore në Prishtinë në rigjykim e dënoi me 5 vjet e 6 muaj burgim të akuzuarin Qaslav Jolliç për krime lufte në lagjën Bllagaç të fshatit Gjurakoc të Istogut. Në prill, i akuzuari Dragisha Milenković u dënua me 7 vjet burgim për krime lufte në burgun e Prishtinës dhe të Lipjanit. Gjatë këtij viti, fajtor për krime lufte u shpallën edhe Zoran Vukotić dhe Živojin Neshić. Ndërkaq, Gavrilo Milosavljević u lirua nga të gjitha pikat e aktakuzës për veprën penale krime lufte kundër popullsisë civile. Ndërsa Prokuroria Speciale gjatë vitit 2024 ka ngritur 14 aktakuza ndaj 25 serbëve të akuzuar për krime lufte. Nga to, 6 aktakuza janë ngritur në mungesë ndaj 11 serbëve, ndërsa 7 të tjera janë ndaj 13 serbëve të arrestuar.